Kodi i sjelljes së deputetëve nuk do të zbatohet as për këtë sesion parlamentar. Tek sa mbledhjet e seancave plenare dhe të komisioneve parlamentare janë kthyer në arenë konfrontimesh, akuzash, fyerjesh dhe denigrimesh, zbatimi i kodit të sjelljes së deputetëve është shtyr edhe për 3 muaj. Kodi i sjelljes së deputetëve, i miratuar pas një presioni treveçar të Bruxellit, nuk do të zbatohet as për këtë sesion parlamentar. Teksa mbledhjet e seancave plenare dhe të komisioneve parlamentare janë kthyer arenë konfrontimesh, akuzash, fyerjesh dhe denigrimesh. Zbatimi i kodit të sjelljes së deputetëve është shtyrë edhe për 3 muaj. Kuvendi i Shqipërisë në datë 5/4/2018 miratoi vetëm me votat e shumicës parlamentare kodin e sjelljes së deputetëve. Gjatë mbledhjeve të fundit të seancave plenare dhe komisioneve parlamentare janë shkelur më shumë se gjysma neve të kodit etik, që ka konfirmon mungesën e zbatimit dhe të veprimit të ti. Vendimi për miratimin e kodit të sjelljes hyri në fuqi me njëherë, pra që në datë 5/4/2018, por kodi nuk po gjen zbatim në praktik për shkak të mungesës së një udhëzimit të detajuar për normat e sjelljes në kuvend. Për hartimin e këtij udhëzimi është ngarkuar Byroja e Kuvendit, e cila do të kujdeset për zbatimin e kodit të sjelljes të deputetit. Neni 32 vendimi të kodit të sjelljes parashikon që Byroja e Kuvendit brenda 3 muajve nga hyrja në fuqi e këtij kodi nxjerr udhëzuesin e detajuar për sjellje në kuvend. Ndonse kodi sjelljes së deputetëve është tejet i saktë, detajuar dhe shterues në përcaktimet që disiplinojnë deputetët, udhëzimi detajuar duket se është justifikimi i fundit për të shtyrë në kohë zbatimin e kodit. Edhe sikur Byroja e Kuvendit ta respektojë këtë afat, zbatimi i udhëzimit me rregullat, normat, kufizimet dhe parimet që rregullojnë aspektet e jetës publike dhe private të deputetit përkon me fundin e këtij sesioni parlamentar.